Dëshmitarja 17 kundër Hashim Thaçi dhe 3 i shkrerëve të tjerë të UÇK-s në Hag ka folur për periudhën e korrikut të vitit 1998 në komunën e Raovecit. Dragica Bozhanić pretendon se UÇK-ja ka sulmuar familjen e saj dhe banorët përreth për t'i larguar nga shtëpitë e tyre, duke i mbajtur sipas saj burrat veç dhe gratë veç. Bozhanić tha se që prej atëherë nuk di më asgjë për djalin dhe të shoqin e saj. Dëshmitarja serbe ka pranuar ndërkohë se përpara ndërhyrjes së pjesëtarëve të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, civilët serb të zonës ishin armatosur nga Beogradi. Avokati i Thaçit, Gregor Keohe, e pyeti nëse është e vërtet që burrat e fshatit kanë marrë armë nga Serbia dhe ajo u përgjigj po. Armët janë shpërndarë për burrat. Civilve serb u janë dhënë armë aty. Nuk e di pastaj nëse kjo ka ndodhur në të gjithë Kosovën. Dëshmina saj, Thaçi dhe Jakup Kresniqi e kanë ndjekur përmes një lidhje video nga qendra e paraburgimit, ndërsa Kadri Veseli dhe Recep Selimi ishin të pranishëm në sallën e gjyqit. Në procesin gjyqësor janë dëgjuar deri tani 16 dëshmitar të zyrës së prokurorit të specializuar, vetëm 2 prej të cilëve pa masa mbrojtëse dhe në seanca të hapura për publikun. Gjykimi ndaj Thaçit dhe të tjerëve nisi në 3 prill me vetë deklarimin e tyre si të pafajshëm ndaj akuzave për krime lufte, ndërsa ndodhe në Hag që prej nëntorit të vitit 2020.